Eftuar jag më parë në Top Arena, Bora Zemane u pyet për konkurrentët e saj të preferuar, nga përputha. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe, që të postoj sa më shumë video nga showbiz i shqiptar. Bora Zemane e njohur si moderatore thase nga djemt, i preferuar i saj është me Vlan, ndërsa nga vajzat nuk do të veçon të dot asnjëra. Por duket se ka një të preferuar nga vajza dhe këtë zbuloj se fundme për mes një projekti të ri që punon. Bora Zemane nga të gjithë vajzat që kanë qenë për puthën, ka zgjidhur Ana Kaurin e njohur si Ana 2 për të qenë pjesë e reklamave të biznesit të saj. Ana cilësosi një nga femrat më të bukura të përputhën, madje kështu cilësua edhe nga Fationi, djaloshi, me të cilën ajo kishte disa takime.